Kryeministri Rama, lideri opozitës Basha dhe presidenti Meta shkëmbyen replika në distancë pas votimit në parlament. Rama I kërkoi PD-s dhe LSI-s që të ulen menjëherë në tryezën e Këshillit Politik për të vijuar dialogun për kodin zgjedhor. Këtij apeli Basha I u përgjigj duke I kujtuar Ramës se me votimin e sotëm ka hedhur në erë marrëveshjen e 5 qershorit. Madje kreu I PD ashpërson tonet duke thënë se pas zgjedhjeve të reja vendi I Ramës do të jetë në burg. Por ky qëndrim sipas Ramës është I nxituar. Kërcënimet e Bashës tregojnë humbje të busullës së opozitës që në fakt duhet I kthehet punës, shprehet ai. Kryeministri u drejtua edhe presidentit Meta duke I bërë të qartë se ai është një shkelës recidivi kushtetutës, gjë që e ka vënë në dukje sipas tij edhe Komisioni I Venecias.